Atëherë, vitet e fundit kemi vënë re që kemi një rritje të numrit të sëmundjeve kardiovaskulare dhe një ulje të moshës së pacientëve që shfaqin këto sëmundje. Sëmundjet kardiovaskulare janë një grup i gjerë patologjish të zemrës, të cilët ndikohen nga dy grupe faktorësh, faktorët të pamodifikueshëm, që janë faktorët gjenetikë, në të cilët ne nuk ndërhyjmë dot, dhe faktorët e modifikueshëm, një grup faktorësh të cilët janë lehtësisht të modifikueshëm me ndërhyrje në stilin tonë të jetesës. Këta grup faktorësh përfshijnë hipertensionin, diabetin, dislipidemitë, mungesën e aktivitetit fizik, stresin në jetesën e përditshme, dietën ushqimore jo të shëndetshme. Ky grup faktorësh është bërë dominant në shfaqjen e sëmundjeve kardiovaskulare tek moshat e reja. Pse? Sepse brezi i sotëm i adoleshentëve Përgjithësisht përqafojnë një stil jetese jo të shëndetshme, me orë të gjata pa gjumë, mungesë të aktivitetit fizik për shkak të përdorimeve të zgjatura të telefonit, të kompjuterave, lojërave elektronike, një stres të lartë të jetesës së tyre të përgjithshme për shkak të presionit nga media dhe nga rrjetet sociale, të cilët kanë krijuar një imazh të gabuar të një adoleshenti perfekt që nuk ekziston. Dhe dieta ushqimore jo e shëndetshme. Të rinjtë përgjithësisht shkojnë drejt një diete ushqimore me ushqime të shpejta, që nuk kanë vlera ushqyese, shkojnë drejt ushqimeve shumë të përpunuara që kanë përmbajtje të lartë të sheqerit, të kriprave, të konservantëve, të ngjyruesve ushqimorë, të cilat janë të gjithë faktorë të dëmshëm për shëndetin. Të gjithë këto elementë të rëndësishëm bërë bashkë edhe me fillimin e duhanpirjes në moshë të re, me fillimin e përdorimit të alkoolit që në mosha të vogla dhe mbi të gjitha dhe me përdorimin e pijeve të gazuara, pijeve energjike, të cilat kanë përmbajtje shumë të lartë sheqeri, të gjithë këto faktorë kanë ndikuar në shma, në shfaqjen shumë të hershme të hipertensionit, të dislipidemive, të diabetit, të cilat janë të gjithë faktorë që na përkthehen në sëmundje kardiovaskulare me fillim në mosha të reja. Duhet jemi të rëndësishëm që të të edukojmë brezin e adoleshentëve të tanishëm, sepse ata do të bëhen prindër të ardhshëm dhe kështu nëse këta nuk ndryshojnë stilin e tyre të jetesës, ne po prodhojmë gjenerata të reja uh, me sëmundje kardiovaskulare. Cilat do të ishin këshillat e juaja si mjeke kardiologe në lidhje me këtë shqetësim që është global dhe jo vetëm në Shqipëri? Atëherë mendoj që ndryshimi duhet të fillojë që në shtëpi, në tryezën tonë, tek ushqimi që ne konsumojmë. Fokusohuni që t'i bëni fëmijët tuaj të hanë në shtëpi, gjellën që përgatit mami në shtëpi dhe jo ushqime të fast foodeve apo ushqime të shpejta që i gjejmë në supermarkete. Të gjithë ushqimet e përpunuara janë jo të shëndetshme dhe me vlera ushqimore shumë të pakta. Shmangni përdorimin e pijeve të gazuara dhe pijeve energjike. Kanë përmbajtje shumë të lartë sheqeri, të cilat përkthehen në mbipeshë dhe në risk të lartë për zhvillim të diabetit në moshë të vogël dhe njëkohësisht pijet energjike, një armik shumë i madh i moshave të reja. Dhe nuk e kuptoj pse ende nuk ka një ndërhyrje për të ndaluar përdorimin e këtyre pijeve energjike në mosha të vogla. Pijet energjike kanë një përmbajtje shumë të lartë kafeine dhe sheqeri. Kafeina është e dëmshme në dy drejtime. Në drejtim të funksionit të zemrës, sepse i shkakton këta uh, përdoruesit e tyre që të kenë të rrahura të shpejta të zemrës dhe ndonjëherë te pacientët që kanë predispozita gjenetike për të bërë aritmi mund të nxisin shfaqjen e aritmive jetëkërcënuese dhe ndërkohë shkaktojnë ankth, shkaktojnë hiperaktivitet, pagjumësi, mungesë përqendrimi. duke sjellë kështu pasoja shumë negative tek shëndeti i fëmijëve.